Ato që nuk dëgjon Asë një fjallë që unë them Dhe nuk e zgjas Dhe më tishtë të ngoj dhe Të rëmbahem Por brenda më dhem Trej kur të njo Në syte pash më shtrimi E ty lishës gjithmon Tani e shoh Po i bini fundi Pra lëson është vonë Kjo punë e pa Vashdo rrugën të ndër Dhe provo Tjetërm të mashtrosh Do shta shumë shpejt Mua më harron dhe Troket në të tërde Do të gjosh një Fjallë që ti kam dhën Shumë her Më t'la se krej Kur ti vjatë si ke nje Pse zdi dhe trego shtrej Nuk e në vëmë mre Nuk e kuptoj Pse ndjen kër në voj Trego ma do t'baroj Kjo e malku aloj Por kujtë
часы. Чифта друга с колен на Марин Бертема. Он от ног утон зимы, ты дашь ури. Сейчас иду кишикуй, на тому, что джапа ты. Se cilan duke se të
Loren Pabroshi, Ship, kampion, po. Vi që o Ship një ves në do këtë abdinë, se nga kena qip minin shmu. Këta e muzikon, da këtë u këmëtor i tren. Po tash du të një bubaja, ta mon Ship tash ti. Mirë, nëmë ke, Floren, do di, mirë, më s'kujte që kush dreqin i hamon mja, si. Astrid Stofa, Edona Madoni, Majlinda Sikoshi, Gjemil Gjini dhe Floren Pabroshi. Lërën, falimderit që nuk i bashkan gjitë në këto kodë fështira për realizim. Për këndim, shefat pëthojnë dhe që e ka notën, se i vetë atines. Falimderit. Po, ndërsa këta nuk e din që i fërë djallë maj mirë se si kësa si kontarë. Se në gjazë i kojë rejtë të Gjakovës vjenë ka janë Gjakovë. Me pikofë, me pikofë. Kjo është pikrisht tema që zhvillum, dhe më thonë, Çarli Çaplini thotë, kur arrini me qeshme problemet, që mbi sundojnë në vendin tonë, që atëherë kena punë mirë. E na qeshim me këto ndasit e këto, si që i krymë në pjesën e parë. Florent, falimderit, që shpi ka lënë ditën? Ah, lëmë shpo mundohëm me najtë muzike së ofër me gitarë. Po shtërën shpi, apo? Po shtërën shpi, po. Dorës ma për ka, ma pak tash? Ma pak, definitivisht ma pak. Shka e ka bënë, ma e ka martohën gjinja, asë në ti e kësi se në kanajje gjakësi? Në për shpi, apo martohën. Në për shpi, apo Florenti është Voice of Albania e ka pas fitu. Mati ma te për nuk di a ki marrë nej titull tjetër. Ja, ja, ja. Po mjaftën edhe ajo. Që shkallove sonte? Shumë mirë, shumë. Me ta shok tu? Knaci, pas na pas nevoj për me dalë pakës pishpis me bo muzikë kualitative dhe me taku njerës të mirë, shumë që fëndirë për apsirën. A ka hub durimi Florent, me izolim me kësi që përna të dojë? Shtashti në fund, po, shtashti definitiv. O kam do këtë se ondër e keshë, bile edhe po shondër atë kësi, atë njerëzit të lovit të dojë për më ka, për ngulfatna, po, mirë, kur për afrona me muzika, për po është i lasë. Nashta është edhe koha për me kryu ju artistat në isan, ha? Qa mirë, edhe kumë shkru një tekste, kemi shkru disa konge, po mundomi, definitivisht Nashta mësë për mundi më mri dhe ju asi që rektoni që i kanë lindja sa ta për i Fukaralujke t'i kanë bëhë këngë të njëra. Mësë kujto që i shefit. A i Fukaralujke kanë shpirë, a këpa asi ta ngojemi këngë tërqisht arabisht dhe kënë tokë bijim. Se dhemëshëm, për i Fukaralujke. Ak, na i sofalit bojnë qef, muzikë për qef. Oke, a mirëshu Florentin? Florenti, po, oke, Ylber. Florenti ne kemi prej këtyre miqve kualitativ i cili në gjdo telefonat i përgjigjet ftesës e oksigenet. Falendori edhe njëherë. Në ke qenë edhe për vitë të ri edhe me të uta kurte në tonë. Falendori shumë që je që vjen në oksigen për të plasuar një artë vërtet të shikusi. Falendori, mështë kishit qenë ju, s'kish pas hapsirë për me ardhë unë e dikun ose konktorët mirë ose muzikantat mirë, kështë që falendori për hapsirën. Jo që digjo po Eduardin. Qa jo? Qepë me mi senët mirë, adin. Shumë e vërtet, shumë e vërtet. Rovë, djali bacës, dirë ka janë Gjakov. Edhe është mimoza ku gjoja, për dirë që a bori për Gjakov. Fren, falim derit, rukët marë për Gjakov. Je i pa isë me lirën, që a këmë dronë. Shumë falim derit. Ven një opër ty, kur te këtë mërmalli me këtë vishë ku të shojme në skenë, okej? Vinajde, vinajde, shumë për që. Falim derit. Shikusë ndëruar, pas pak